Porção média. Do. Bem só na portaria do scooter, por método estetarore, se concepe o professor de geometria plana, crescimento de trecanos. E filou me professor em segmento. Professor em segmento que o direito já sabia, pingo no meio do segmento. Para doia os pingo na boa no meio do segmento. Çdo pikë përmesorës është e bërë larguar nga skajet e segmentit. Pra kemi në përmesorë pika CD, atëre kemi të drejtë të shkruajmë që AC-ja barazi me BC dhe AE-ja barazi me EB. Pra vend dhe vetia e anësjes. Çdo pikë planit është e bërë larguar, çdo pikë planit që është e bërë larguar nga skajet e segmentit ndodhet në përmesorën e segmentit. Për gjysmëria e këndit është gjysmë në drejtëse që ndan këndin në dy pjesë të barabarta. Pra, OC-ja ndan këndin AOB në dy pjesë barabarta. AOC barazi me BOC. Vetia e përgjysmores është. Çdo pikë përgjysmores është e barazuar nga brimët e këndit. Pra, nëse pika M ndodhet në përgjysmore, nga M heqim pingullet dy brimët e këndit, atëherë EM-ja e barabart me M fam. Ka vëm edhe vetia e anëse. Kalojmë tek trekëndëshi. Do, nisim fillimisht me vetin e brimve të trekëndëshi. Pra tre numra A, B, C mund të shërbejnë si brim të trekëndëshit dhe qofë se plotësojnë njërin nga këta mos balazim. Pra, vetia e brimve është, çdo brim është me vogël se shuma e dy të tjerave, por me madhe se diferenca e tyre. Dhe shuma e masave, pra vetia e këndeve, shuma e masave të këndeve të brendshme të tre këndshit është 180 gram. Vazhdojmë me elementët e tre këndshit dhe fillimisht me vijën e mesme të tre këndshit. Vija e mesme e tre këndshit është segmenti që bashkon meset e brimve, e dy brimve të tyre. Atëherë, në qoftë se kemi shënuar në tre këndshin ABC, EM dhe F, përkatësisht meset e brimve, atëre, EM-ja është vije mesme, MF-ja dhe F-ja. Pra janë tre vijat mesme të trekëndshit. Vetia e vijës së mesme është. Vija e mesme e trekëndshit është paralele me brinjën e tretë dhe sa gjysma e saj. Do të thotë, në qoftë se ne marrim vijën e mesme e F, atëra ajo është paralele me AB dhe është sa gjysma e AB. Vazhdojmë me mesorët e trekëndshit. Janë segmentet që bashkojnë kulmin me mesin e brinjës përballë. Janë tre mesore gjysme. Të treja mesore pritet në një pikë, e cila e ndan se cilën mesore në raportin 1 me 2. Pra, kjo është e vërtetë në çdo trekëndsh. Pra, në qoftë se CM-ja, AF-ja dhe BG-ja janë mesore, të treja pritet në pikën G dhe kemi që raporti GM përmbi GC barazi me 1 me 2. Ose GM-ja 1 e treta e CM. Ose GC-ja 2 të treta e CM. Ose GM-ja barazi me 1 e 2 të në CG. Pra, mund të shkruajmë në atë traj që ne e duam ne. Vazhdojmë me përgjysmoret e trekëndshit. Përgjysmoret trekëndshit quhen përgjysmoret e këndeve të trekëndshit. Atëherë, janë tre kënde, pra janë tre përgjysmore. Të treja pritet në një pikë dhe kjo pikë shërben si qendër e rrethit të brendshkruar trekëndsh. Vetia e përgjysmoreve është. Çdo përgjysmore e ndan brinjën përballë në dy raporte, në dy segmente të përpjeshme me brinjët afërmbrëmëse. Që do të thonë? AM-ja është përgjysmore. Atëre kemi që raporti BM përmbi MC është e barabartë me AB përmbi AC. Pasi, BM-ja brinjën afërmbrëmëse ka AB, kurse MC-ja brinjën afërmbrëmëse ka AB. Si që shkrojtëm për AM-ën, mund të shkrojmë edhe për përgjysmoren BF. Pra e prit brinjën AC në pikën F, pra e ndan atë në segmentet AF dhe FC, që do të thotë AF përmbi FC barazi me AB përmbi BC.
Kështu dhe për përgjysmorën tjetër. Lartësitë e trekëndshit janë pingullet e hequra nga kulmi i trekëndshit mbi brinjët përballë. Të tre lartësitë priten në një pikë e cila quhet ortoqëndër e trekëndshit. Por, do kemi kujdes që kur trekëndshi është dy brinjësh, më fal, trekëndshi është kënd ngushtë, lartësitë priten brenda trekëndshit dhe në rastin e figurës 2. Trekëndshi kënd gjerë, lartësitë janë prerë jashtë trekëndshit. Përmesoret e trekëndshit janë përmesoret e brinjve të trekëndshit. Do të thotë janë pingullet në meset e brinjve. Nuk është e thënë që përmesoret kalojnë nga kulmi, në përgjithësi nuk kalojnë nga kulmi të trekëndshit. Vetja është të tre përmesoret priten në një pikë dhe kjo pikë shërben si qendër e rrethit të jashtë të shkruar trekëndshit. Kjo pikë mund të jetë brenda trekëndshit, jashtë trekëndshit, në rastin ku trekëndshi do të ngjerë, ose mund të ndodhë thjesht në brinjën e trekëndshit ku kemi të bëjmë me trekëndshin që është në gusht, më fal, kënd drejt. Okej. Vazhdojmë me llojet e trekëndshave. Trekëndshat do të klasifikojmë sipas këndeve dhe sipas brinjës. Sipas këndeve i klasifikojmë na trekëndshat kënd gusht, trekëndshat kënd ngjerë dhe trekëndshat kënd drejt. Këngusht kur i kanë të tre këndet e ngushta, këngjerë kur tre këndë që ka një këndë të gjerë dhe këndrejt kur ka një këndë të drejtë. Në tre këndë që në këndrejt kemi, brinjët e këndit të drejtë quen katete dhe brinja për balë këndit të drejtë quen hipotenuzë. Në tre këndë që të këndrejt zbatojnë edhe disa veti që janë. Mesoria e hequr mbi hipotenuzë është sa gjysma e hipotenuzës. Pra, në qoftë se CM është mesore e hipotenuzës AB, ne kemi të drejtë të shkruajmë që CM barres AM barres MB barres me r-n e madhe, ku r-ja e madhe është rrezi i rrethit të jashtë të shkruar trekëndshit. Në qoftë se njëri nga këndet e trekëndshit është 30 gradë, atëherë kateti përballë këndit 30 gradë është sa gjysma e hipotenuzës. Pra, CM është 1/2 AB. Shkruajmë teoremën e Pitagorës, pra katrori hipotenuzës është i barabartë me shumën e katrorëve të dy vetëve. Gjithashtu, në trekëndshat këndrejt, gjen zbatim dhe teorema e Euklidit. Teorema e Euklidit, në qoftë se në trekëndshin këndrejt, ACB heqin CH-n mbi pingull me ABN, pra lartësia mbi hipotenuzë, atëherë CH-ja është me lartësia mbi hipotenuzë, pra është mesme e përpjeshme e dy segmenteve që caktojnë mbi hipotenuzë. Pra, CH-ja në katror, AH her HB. AH-ja është projeksioni i AC-s mbi hipotenuzë. BH-ja është projeksioni i katetit BC mbi hipotenuzë. Pra, teorema e Euklidit, teorema tjetër e Euklidit është çdo katet është i mesmi i përpjesshëm ndërmjet hipotenuzës dhe projeksionit vetë mbi hipotenuzë. Pra shkruajmë që AC janë katror është AH er AB ose BC janë katror është BH er AB. Vazhdojmë me llojet e trekëndshit sipas brinjve. Kemi trekëndshat e çfarëdoshëm ku të treja brinjët janë të ndryshme nga njëra tjetra. Ato tre brinjët dhe të trekëndet, kemi trekëndësh dy brinjëshëm, quhet trekëndëshi që ka dy brinjë të barabarta. Atëre vetësitë të tij janë, përveç dy brinjëve të barabarta, ai ka edhe dy këndet mbi bazë të barabarta. Dhe lartësia e hequr mbi bazë është njëkohësisht edhe mesore, edhe përgjysmore, edhe përmesore. Pra, e mban këndin A në dy pjesë të barabarta, lartësia më, pra këndi BAM barazin e këndin CM, me bazën BC nda në dy pjesë barabarta, pra BM-ja barazin e MC, dhe gjithashtu me që dhe shpingu në mes është një kohësisht edhe për me sot. Vazhdoj me trekëndshin barabrinjës, që është trekëndshi që i ka të treja brinjët e barabarta. Përveç tre brinjët barabarta, i ka dhe të tre këndet e barabarta, pra është tre këndori i rrejtë. Në tre këndshin barabrinjës, lartësitë janë një kohësisht dhe mesore dhe përgjysmore dhe përmesore.
Veçëndra e rreti të brënda shkruar është e njëjtë me qëndrën e rreti të jashtë të shkruar. Pra vetëm në tre këndshin para brinjës, të treja lartësi, të treja mesore, të treja përmesore, të treja përgjysmore, pritën në të njëjtën pikë. Në tre këndshat e tjerë, ja. Pra, prerjet e elementëve tre këndshit janë të ndryshme në tre këndshat e tjerë. Vazhdojmë tani me syprim, me formula për syprimin e tre këndshit. Formula bazë është që syprina është e barabartë me gjysmën e provimit të bazës me lehtësi. Tani si bazë mund marrim se cilën prej brimve në tre këndshat e shkallëshme. Në qoftë se tre këndë i shënojmë A, B, C të vogla brimë të tre këndshit dhe me H, A, H, B, H, C, përkatësisht lehtësi të lipo, atëre, formulën për syprimin e shkruajmë. Soja, një e dyta A, erëhën e A. Pra, syprina është një e dyta e prodhimit e një brinje me lartësin dhe të brinjë. Dhe marim kë brinjë të duam, atë brinjë që ne njohim, apo jo, për të cilën njohim dhe lartësin dhe të. Formula të tjera për syprinën e tre këndshit janë. Dhe qovë se ne, shumë me rëtë madhe rizën e rejtit jashtë të shkruar, me rëtë vogullë rizën e rejtit të brënde shkruar, me për të vogël gjysmë në perimetrin e tre këndshit, atëre, syprina e tre këndshit gjendet me formulën e Heronit, që është rënja katrore e P, P minus A, P minus B, P minus. Po ja ta me gjysmë në perimetrin, pra është A plus B plus të në bëgjit. Soja mund të shprej dhe, P e vogël Heron e vogël, pra gjysmë në perimetrit e reze në reti të bërnda shkruat. Mund të shprehet dhe ABC mbi 4 rën e madhe. Ma, kur e madhe është rrezja e rrethit të jashtë të shtuar, pra mund të gjendet edhe me këtë formulë. Gjithashtu, në qoftë se njohim brimin dhe këndin mbi dyshyre, përdorim për syprimin formulën. Të ja një dyta, AB sinus gamma, pra prodhimi dy brimve me me sinusin e këndin dhe mjetin. Pra gjysma e prodhimit të dy brimve me sinusin e këndin dhe mjetin. Vazhdoj me kongruencën e tre këndshit. Tre këndshat janë kongruent në qoftë se kanë brim të barabarta dhe këndet të barabart me njëri tjetër. Për të provuar që dy tre këndshat janë kongruent, mjafton të provojmë që të vëmë njëri nga rastet e kongruencës. Rasti i parë, mjafton të provojmë që tre këndshat kanë nga dy brim të barabarta dhe këndet midis tyre brimve të barabart me njëri tjetër. Rasti i dytë kur kanë nga një brim të barabartë dhe këndet janë në shtruar se brimi i kanë të barabartë në njëri tjetrin. Tek rasti i parë është shumë e rëndësishme që të jetë këndi ndërmjet këtyre dyve. Te rasti i dytë mund të jetë edhe për shembull këndi më së njëjti sepse nga që është shumë anqet e vjet dhe këndi i tretë automatikisht i barabartë. Rasti i tretë të tre tre këndë, të dy tre këndë që të janë kongruent në qoftë se i kanë të treja brinjët përkatësisht kongruent. Kur tre këndë që të janë kongruent, atëre në tre këndë që kongruent, përbal brinjëve kongruente ndodhen këndë kongruent dhe në sjelltaj, përbal këndëve kongruent ndodhen brinjë kongruent. Kujdes, në se cilin nga rastet të avim një re me kujdes, të pak të një nga elementët është brinjë. Pra, të pasë një nga elementët ku do të kulim që tre këndat që janë kongruent, duhet të gjejmë që është brim. Që do të thotë, tre këndë që me tre këndet barabarta, tre këndëshet, me tre këndet barabarta nuk janë kongruent me njëri tjetër. Pse? Sepse, në kundërshëmbull shërben, tre këndë që barabrinjës, gjithë e kanë këndet me 60 gradë, por nuk janë të barabartë gjithë me njëri tjetër. Ngjashmëria e tre këndshave. Dy tre këndshat quhen të ngjashëm nëse kanë këndet të barabartë dhe brinjë homologe të përpjeshme. Këndet barabartë sigurojnë formën e njëjtë dhe brinjë homologe të përpjeshme. Quhen brinjë homologe brinjët përballë këndeve të barabartë. Për të provuar që dy tre këndshat janë të ngjashëm, mjafton tregon se plotësohet njëri nga tyre. Pra mjafton të tregon që ata kanë dy këndet të barabartë me njëri tjetrin. Pra këndi A bërëz me një, këndi B bërëz me dhe një, dhe rjetë një shmëria. Po, një afton të tregon që kanë nga një kënd të barabar dhe brinjët që i përfshin të kënd të jenë të përpjeshme. Pra dhe këtë dhënë të raporti
A bë, përmbja një për një bërës nga të përmbja një për një, dhe kur këndi A bërës një këndi. Dhe rasti tret i kam të treja brinjët e përfjeshme. Dhe në të rast tre këndët janë të gjashë. Kini parasysh që, raport, në tre këndët e njashëm, raporti perimetrave është i barabartë në raportin e brinjëve, pra është sa koeficient i gjashmërisë, so, kurse raporti suprinave është i barabartë në raportin e katrorve të brinjëve, pra është kë në katro. Tani, shikojmë nga dy zbatimet të këtyre njohurive që sa po thamë në për probleme. Shikojmë probleme. Jepe tre këndë që kënë drejt në ca, ku hipotenuza AB është 25 cm dhe kateti AC është 7 cm. Për gjysmëria e këndit A e prit BC në pikën D. Të gjendet të D. Atëherë, shkruajmë, bëjmë figurën dhe shkruajmë të dhënat dhe përfundimin. Kemi Q. Këndi C bëhet 90 gradë. Meqense AD-ja është përgjysmore, këndi CAD është i barabartë me këndin BAD. AC-ja është 7, AB-ja është 25. Të gjejmë CD. Fillimisht gjejmë katetin BC me anë të teoremës së Pitagorit. Pra BC-ja në katror, AB-n katror minus AC-n katror. Zëvendësojmë dhe gjejmë që BC-ja është 24 cm. Zbatojmë pastaj vetime për gjysmore së këndit, e cila thoshte që çdo për gjysmore e ndan brinjën përballë në dy segmente të përpjeshme me brinjët afërmbëse, që do të thotë për gjysmore AD e ndan brinjën BC në dy segmente të përpjeshme me brinjët afërmbëse. Atëherë shënojmë së bën me x. BD-ja del 24 minus x. Dhe shkruajmë raportin. CD përmbi DB bares AC përmbi AB. Ose CD përmbi AC që ka afër bares DB përmbi AB. I zvendësojmë, pra me qënëse CD-ja është x, DB-ja del 24 minus x. Pra x përmbi 7 bares, 24 minus x përmbi 25. Kryejmë veprimet dhe gjejmë x-in 5 presje 25. Vazhdojmë një rast tjetër. Të gjendet suprina e tregon që dy brinjëshëm me brinjë anësore 12 dhe këndin në kulm 30 gradë. Atëherë, ndajmë të dhënat, pra këndi A është 30 dhe AB-ja bares me AC bares me 12. Përfundimi të gjejmë suprinën. Jemi në rastin kur njohim dy brinjë dhe këndin midis tyre, kështu që direkt zbatojmë formulën. C-ja një dita, AB, her AC, her sinus 30, pra sinus në këndit C, AB. Sinusi 30 është një dita, i zvëndsojmë dhe gjenë që suprina e tre këndit është 36 cm katror. Zbatuam direkt të formulë, është me thjeshta, a mund të gjendë ndryshe, për tjetër. Hiq, lartësinë mbi njërën nga këto brinjë të anësore dhe do zbatosh vetin e katetit për balkonit të gratë të gjithë lartësi. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër. Në figurë, AB është pingull me BC. CD-ja 2 cm, këndi ACB 60 gradë, këndi DAC është 15 gradë, të gjendet BC-ja. I shënojmë të dhëna dhe përfundimi është të gjendet BC. Tërë, BC-n që kërkojmë është ne me X. Me qënë sa bëja shpingur me bëtëm, pra bëtëja është rekëm dhe shkëm drejt. Ka njërin këm 60 gradë, që që këmdi tjetër i del 30 gradë. Pra këmdi të bë është 30 gradë. Zbatojmë vetim e katetit për balkëmdi 30 gradë, që dhe e sa gjysë ma hipotenuzi. Pra me qënë se katetit bëtë është x, hipotenuzi atë të bëje 2x. Tjetër, këndi D, A, B, del 30, plus 15, 25 gradë, pra të rekom që këm drejt që nga 2 brinjë njëshëm. Atër A, B-ja barazi me D, B, barazi me 2 plus X. Zbatojmë në të rekom dëshina B, të teorem në Pitagorit, pra C janë 4 barazi, A, B në 4 plus B, C në 4. A, C në kemi 2X, A, B në 2 plus X, B, C në X,
i zvëmësojmë dhe gjejmë x-in 1 plus rënja e 3-shit. Pra BC-ja është e barabartë me 1 plus rënja e 3-shit. Vazhdojmë me një shembull tjetër. Në trekëndëshin ABC, DE-ja është paralele me BC. Të gjendet AD në qoftë se BC-ja është 7 cm, DE-ja 4 cm dhe AD-ja 6 cm. Edhe këtu shkruajmë koordinatat dhe përfundimin. Atëherë, duam të gjejmë AD-n. E shënojmë X. Dhe, në qoftë se DE-ja është paralele me BC-n, rrjedh që trekëndësi ADE është i ngjashëm me trekëndësin ABC. Pse? Në bazë të rastit të parë të ngjashmërisë, pra këmbi ADE është i barabartë me këmbin ABC si këmbë e përgjegjës. Këmbin A e kanë përbashkët, mjaftojnë dy këmbë. Atëherë, nga ngjashmëria shkruajmë AB këmbi AD, kujdes, brinjët homologë, pra brinjët përballë këmbëve të barabartë. Barrat BC për mbi DE, barrat AC për mbi AE. Marim raportin 2 barazinët e para dhe zonësoj, ma bën e kemi x plus 6 për mbi x barët 7 që është BC për mbi 4 që është DE-ja dhe gjejmë x-in 8, pra AD-ja barazinët 8 cm. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër. Në një trekëndë shkëndrejt, hipotenuza është 25 cm. Raporti njërit ka 8 me projekcionin e tij mbi hipotenuz është 5/3. Të gjenden katetet dhe lartësia mbi hipotenuz. Atëherë, shkruajmë të dhënat, heqim BD-n pingull në anësën, pra ndërtojmë figurën, fillimisht ndërtojmë figurën, pastaj shkruajmë të dhënat. Pra kemi raportin AB mbi AD, sepse AD-ja është projekcioni AB-s, barazim me 5/3. Të gjejmë AB, të gjejmë BC, të gjejmë dhe BD. Atëherë, për të treja këto do zbatojmë teoremat e Euklidit. Në bazë të teoremës e Euklidit në trekëndin ABC të shkruajmë AB-ja në katror barës, AD her AC. Njësoj me anë për anë me AD-n që të veqojmë AC-n, dhe AB në 4 e shkruajmë AB her AB, pra AB her AB mbi AD barët me AC. AB mbi AD e zvëndësoj me 5/3, pra 5/3 her AB barët 25, që nga gjejmë AB në barët me 15 cm. Me qënë se AB është 15, e kraporti që nga epek në kur, gjejmë AD-n, pra 15 për mbi AD barët me 5/3, AB e AD 9 cm. Atëherë, e gjitha seja 25, AD-ja 9, gjejmë DC me diferencën e tyre pra 16 cm. Pastaj, zbatojmë teoremën e Pitagorës për katetin DC. BC-ja në katror së D her AC, nga del që BC-ja është 20 cm. Për sëri teoremën e Euklidit, por tashmë për lartësim BC, pra BD-ja në katror AD her DC. Dhe del BD-ja barazim me 12 cm. Pra i gjetëm të tre elementet që kërkojmë. Ushtrimi tjetër. Gjeni x-in në figurë. Shikojmë figurën. Atëherë, shkruajmë të dhënat. Pra, AB-ja është pingull me AC-n. BD-ja barazim me DC-n. AB-ja barazim me 10 cm. AC-ja barazim me 2 rënja e 11. Të gjejmë AD-n. Pra x-in. Shikon që kemi të bëjmë trekëndë shkëndrejt. Prandaj, në fillim zbatojmë teoremën e Pitagorës dhe gjejmë hipotenuzën. Pra BC-ja në katror është AB në katror plus AC në katror, nga gjejmë BC në 12 cm. Me qëse BD-ja barazim e DC, kuptojmë që AD-ja është mesore e hequr mbi hipotenuzë, pra do të thotë gjysma e hipotenuzës. Pra, AD-ja barazim me BD-n barazim me DC-n barazim me 6 cm. Pra, x-i 6 cm. Mirupafshim.